që keni dëgjuar dhe ju, neve na bashkon kauza e përbashkët dhe ne kemi ardhur që t'i mbështesim, dhe ne kemi ardhur që t'i mbështesim, të ofrojmë mbështetjen tonë, sepse të dyjave ne janë bërë padrejtësi. Ju është bërë padrejtësi dhe ju vendimin që është marrë po ashtu edhe nga organet ligjore e cilësoni si të padrejtë? Po, normal, përderisa ne gjendemi këtu, po kundërshtojmë vendimin, normal që është padrejtë. Ju vetë keni zhvilluar mësim këto ditë në shkollën tuaj? Jo. Nuk keni zhvilluar. E njëta gjë po ndodh po ashtu edhe me nxënësit e kopshtit. Sa problematike e shihni këtë situatë? Normalisht unë jam maturante dhe për mua shumë problematike, si për mua që tani duhet isha duke mësuar për provimet e maturës dhe jo për të gjendur këtu në protestë, gjithashtu edhe për fëmijët, sepse ato sapo e nisën rrugtimin e tyre në arsim dhe u përballen me një zhgënjim shumë të madh. Sigurisht mos zhvillimi i mësimit përgjatë këtyre ditëve është në dëmin tuaj, duke qenë se jeni edhe maturante dhe duhet të përgatiteni për provimet. Por çfarë zgjidhje mendoni të gjeni përpara kësaj situate? Normalisht ne kërkojmë shkollën tonë, kërkojmë që vendimi që të merret nga gjykata të rishikohet dhe të anullohet. Por përsa i përket pjesës në vazhdim, nëse vendimi është negativ, normalisht që shkolla nuk do veproj ashtu siç bëri shteti, që na la në mes të katër rrugëve, shkolla nuk do na lënë në bal dhe normalisht do të gjejë një zgjidhje. Nëse nuk do të zhvilloni mësim në atë shkollë dhe do të vendoset përfundimisht kjo, do të jeni të detyruar të shkoni në shkollë tjetër? Po përderisa, domethënë është më së qartë që nëse qeveria do vendosë një vendim të tillë, normalisht dhe ne do detyrohemi që ta bëjmë këtë. Do të jetë kundër dëshirës. Normalisht. Ditën e djeshme ka ardhur në shkollën tuaj një grup inspektimi? Po. Atëherë kjo pjesë i takon i gjitha drejtorisë, unë mua nuk më takon të flas për këtë pjesë, që nuk preferoj të përgjigjem. Gjithsesi ju falenderoj dhe e kesh prindrit, faleminderit që keni ardhur këtu për të drejtat e fëmijëve, pasi ata nuk duhet të ikin nga ky kopësht. Të gjithë ata kanë dashur shumë që të takojnë mësuesit, prindrit, të takojnë shokët e tyre, pasi kanë 3 ditë që nuk i kanë takuar ata. Ata duan arsimin dhe të mësojnë përsëri në të njëjtin kopësht. Nuk duhet që të na ndani nga kopshti. Të gjithë, mos na ndani nga kopshti. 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 Mos na ndani nga shokët. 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 Përshëndetje të gjithëve. Ka shkojë disa fjalë që dhati ndaj sot këtu me ju. Ëmba jon me forcë apo bie poshtë. Ne dia po vajton bashkë me ne. Po kush do t'ja di vallë ku një sy po bëhet qartë dhe një vesh po bëhet shurt. Sot nuk jemi vetëm, po me fëmijët e vegjël, duke protestuar nga i vogël te i madh për të drejtën universale, arsimin. Nuk mund të ecim përpara, nuk është kjo rruga e dur për të futur në familjen e bashkimit evropian. Ku shkollat e kopshtit po mbrohen në vend që të shtohen. Ne jemi armja juaj, ku do të shkojmë ne, qindra fëmi, ku kurrikula, metodologjia dhe gjurët e huaj e ndryshojnë, për mos të përmund të pasaj për shtatjen dhe një sër problemesh të tjera, po kërkohet të dëgjohet zëri fëmijëve më shumë se kur. Ku shpesa për...